Ore të mbrëmjes kanë shtuar edhe më shumë prurjet në lumin Kir, duke krijuar një situatë problematike për shumë familje që jetojnë brigjeve të këtij lumi. Rritja e nivelit ka bërë që uji të rrethojë dhe disa banesa, ndërsa banorët shprehen të shqetësuar mbi masat e marra. Ata ndjehen të rrezikuar pasi Kiri është një prej lumeve me prurje të rrëmbyeshme e të jetë rrezikshme nëse ai del nga shtrati. Zgjenia e shtetit nuk intereson thjesht, mirë për fëmijët e shkollës pak, nëse për ne drejtuesve nuk ka problem fort. Me kënë shqiptar, ta mëndë që duhet, shteti nuk ka interesisht për një. Ja. Pra në shteti, asë interesëm hirë që në gjallit, kjo është problemi, rruga peshe veqës si është. Me kënë një shtetë të Evropës, nuk rrimë në këtë gjenë si në sot. Pra në i lutëm shtetit në animojnë sa da pak. Asë shtetë, asë qeveri, asë bashki, këto s'ka mu durë për një. Të rizikuar, për ti të e po ve gjenjen, filmimet, gjona ti ke, si po ve vetë, filmim si bone, si se në të rizikuam, qëre, tas unë me hek qizmen, e kam të mushun me ujë, si po ve vetë, si se në të rizikuam me tonë këtë ujë me ato, shife ujë të ato, vetëm për vëdime, kur kanë levertijë, si bashki, si qeveri, si që do t'jenë, njota vinë, thonë, ju bojmë asfalt, rrugë, makina, dërqit, birë, si thonë. Në orët e mbrëmjes së të njëjtës, edhe dy banorë të fshatit Bardhanjor të njësisë administrative Rethina lëshuan alarmin SOS duke kërkuar ndihmën e emergjencave civile. Babe Bir, Caf dhe Ziadin Fangaj kishin dalë për të mbledhur dru, por në kthim për në shtëpi janë përballur me prurjet e larta të lumit duke mos arritur të kalojnë në krahun tjetër. Fatmirësisht, ndërhyrja në kohë shmangu pasoja më të rënda për ta.